Pas rekonstruksionit fizik, tashmë reparti reaminacionit në pediatrinë e Spitalit Rajonal të Shkodrës është I kompletuar me të gjitha pajisjet e duhura. Shefja e këtij reparti, Greta Naraçi, tregon se pajisja me aparatura moderne jo vetëm ka rritur shërbimin në cilësi dhe kohë për të vegjëlit, por ka lehtësuar edhe punën e personelit mjekësor. Ne para disa muajve nga fillimi I vitit kemi bërë inaugurimin e disa pajisjeve të reja që ishin të domosdoshme për funksionimin edhe më cilësor edhe më të mirë të repartit të reanimacionit. Pajisjet janë pajisje të rëndësishme, janë pajisje që kanë rëndësi në radhë parë për rritjen e cilësisë së shërbimit kaq fëmijës. Rëndësishme dhe për kohën e shërbimit, kjo është tepër e rëndësishme sepse smundet gjithmonë janë të llogaritura me kohë, sa më shpejt, sa më sakt, aq më mirë, edhe aq më në kohë diagnostikohet dhe pasojë edhe mjekohet. I kompletuar me të gjitha ato çat duan dhe që janë të domosdoshme, pra që kryesorat ishin monitorimi, pra një ismur, një fëmi ismur që vjen në spital që shtrot, repartin reanimacionit, në momentin që hyn dhe derisa del, është I monitoruar me të gjitha parametrat e rëndësishëm jetësor që janë të rëndësishëm për të, por edhe për personelin, dhe për personelin që shërben, qoftë infermierat, qoftë edhe mjekut. Sepse në qoftë tash deri ditë do ta matshë me dorë, do të rrishet, do ta spostoshe nga një krevat në tjetër, këto gjëra janë kryesisht dixhitale, elektronike dhe në sekond me sensore, me aparatura që lidhen, ti merr vesh informacionin e saj. Ky repart funksionon me kapacitete të plota, ndërkohë që aktualisht kryeqytetit I drejtohen vetëm rastet specifike. Në repart ne kemi dy lloma që janë të me shtreme 4 për fëmijët e vegjël edhe 4 për fëmijët e mëdhenj. Dhe zakonisht nuk është ndonjëherë për fatin e mirë nuk është se I kemi të gjithë repartin e moshës, por edhe ndodh, por në përgjithësi dhe çdo krevat ka pajisjet e veta që janë që ishin në shërbim të matis dhe të ndjekjes të monitorimit që është shumë I rëndësishëm tek fëmijët të smundës si paraqesin fëmijët. Reparti I reaminacionit në pediatrinë e Spitalit Rajonal të Shkodrës ka kaluar në tre faza. Fillimisht rekonstruksioni, më pas kompletimi me pajisje dixhitale, ku në inaugurimin e tyre në fillim të këtij viti ishte vetë kryeministri Edi Rama, dhe së fundmi kualifikimi specializuar I personelit mjekësor në kryeqytet dhe jashtë vendit.